Dal nga dal arritëm kështu dhe në përfundim të kësaj epizode të radhës të Në Zoom, si gjithmonë duke uruar e shpresuar që përveç informimit, sa do pak edhe ju kemi argëtu me ato që kishim pregatit enkas për ju. E ty shikus po të them që ne do të shihemi përsëri të premten e javës tjetër që jemi shnosh e rahat, e deri atëherë ju e keni rubrikën e lajmeve vendore, pra risitë e showbizit shqiptar. Mua. Pyetjen e kam, po më përgjigjen, unë ti dhashtonë. Riki ka vendosur që të jetë shumë aktiv këto kohë. Ai erdhi me një projekt të ri që mban titullin Pyetjen e kam, me tekst nga vetë ai që e bëri dhe muzikën. Producent është Fatjon Miftari, kurse ana vizuele u realizua nga Sustain Production. Të dua la, pyetjen e kam, po më përgjigjen. Kush të tha që s'je e imja, paska re. Bejta gjatë kësaj jave erdhi me një risi, Kush të tha mban emrin prurja më e re, tekstin e së cilës e ka shkruar vetë ai e që është dhe producent. Mos beso ty që të tha. I njëjti ka punuar dhe bitin, kurse ana vizuele u realizua nga Mpik Kreativ. Ti me gjithë të llafe e di mirë që nuk më shton. Zog të lutem ka flutron e jarri me mue. Zog të lutem quhet projekti i ri nga Xhela Abazi me orkestrim nga Amir Abazi. Bukrata shashel se ka ta. Me gitare ka shoqëruar Agon Eziri, kurse ana vizuele u realizua nga Në Skenë Video. Për më shumë ndiqeni këtë premierë. Çfarë të keqe të bëra unë që t'jetoj pa tyje. Mos ma ço asnjë selam ma. Teuta Selimi erdhi me një risi. Ajo gjatë kësaj jave ka publikuar Selam, Në dy shumë mu. tekstin e së cilës e ka shkruar Shpetim Reçica. Ka ndodh veç mes neve. Muzika dhe orkestrimi u punua nga Gent Studio, i njëjti është dhe producent i kësaj prurje të re nga Selimi. Mos e krejt i kisha dhonë. Qaj, zemra ime qaj, jemi taku. Remzia Osmani plasoi në treg një projekt të ri që mban titullin Unaza ime, tekstin e së cilës e ka shkruar Ilir Berani e që bëri dhe muzikën. Këtu nas dikur, dikur. Orkestrimi u punua nga Kristi Miloti, kurse Alfred Sula ka realizuar miksimin dhe masterizimin. Videoklipi u vizualizua nga Max Production. Aj, unaza ime. Jo të të tu si shime gjemba, o shime gjemba, o shime gjemba. Pinem thot Shime Gjëmba, për tekstin u përkujdes vetë ai. Miksimi dhe masterizimi u realizua nga Ricket, e që është dhe producent i kësaj prurje të re. Ku jam unë, je venin ti e di, aty ku rinim ne. Ana vizuele u punua me mjeshtri nga Flori DVFK. Ku ishim dje, po sot ku jena, po sot ku jena, po sot ku jena. Pas suksesit me Ghetto, Don John këtë javë erdhi me një single të ri që mban titullin BBB. Bas du m'ple, shtat lepoj t'u i nje, shtat lepoj t'u i pre, me Tekstin e ka shkruar vetë ai. Producent është Tërzon, kurse ana vizuele u realizua nga Da Vinci Sim 4. Zëna s'ka qetësi, këtu zëna mretrojna na. Sot është data 03 apo të bindër me për ne, mu po mbi me për ne e mu. West Side Family dhe Vesa Smolica kanë befasuar me një risi për të gjithë fansat e tyre. Kanë sjellë Gënjeve, Gënjeve kur the do të du për gjithmonë. Sot ja ku jemi. tekstin e së cilës e ka shkruar Armir Shahini, njëherë është banor në edicionin e 5 të Big Brother VIP Albania. Alban Kondi u përkujdes për muzikën e kësaj prurje të re e për më shumë ndiqeni këtë premierë. Do lutem mos i Mi puthe ti do të dhe më ngure një thi. Të kalojmë tani tek paralajmërimet për këngë të reja. E nisim me Nora Istrefi, e cila duket se i ka ndezur motorët e shpejtësisë për të prodhuar projekte në këtë vit. Pas suksesit me Rushin në bashkëpunim me Luiz Ejlli, këngëtarja e njohur shqiptare ka vendosur me na fresku edhe me një tjetër risi. Këtë e ka bërë të ditur producenti Beni, i cili përmes këtij postimi e ka njoftuar projektin e ri të Norës. Je bo addicted në shtë më pëlqen. Baby ringat mos ma shamu dorën Numër një je ty ta ja Jo vetëm me një këngë, por me një album. Redon Berani do ta bëjë vitin 2026 edhe më të nxehtë me shumë risi. Këtë e ka bërë të ditur vetë ai, duke zbuluar në një prononcim për emisionin Zoom. Ndiqeni këtë video. Aktualisht albumin, albumi del me 14 prill, Ngjyra vere, ju pres me shumë dëshirë me ngu, kena punu një punë fantastike.